Fondi Amerikan, shqiptaro-amerikan i zhvillimit ju jep mundësinë gjithë profesionistëve që të shkojnë dhe të thellojnë njohuritë e tyre në Amerikë, duke fituar kështu një master për profesionist, unë po e quaj kështu. Megjithatë, për ta shpjeguar mollësisht, unë kam të ftuar sot në studio Majlinda Agolli, menaxhere projektesh për sektorin e edukimit tek ky fond. Mirëserët e Majlinda, dhe Brinilda Kosta, pedagoge e Fakultetit Ekonomik. Brinilda është pedagoge që ka përfituar nga ky program. Çfarë është ky program dhe sa mundësi kanë ata që na ndjekin, sepse mund të ketë interesuar të jenë pjesë e tij? Është e vështirë apo është mesatarisht e vështirë? Atëherë unë do ta nis me vizionin mbi cilin është ngritur programi. Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim i jep mundësinë profesionistëve të rinj në Shqipëri me mesatarisht 3 deri në 5 vite eksperiencë pune për të marrë një eksperiencë mirëfilli pune në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një program i personalizuar për individin dhe nuk është një program i cili është, le të themi që është krijuar në Shqipëri, është një program i cili implementohet në disa vende të botës, në Letoni, Lituani, Estoni, Rumani, Hungari, dhe më në fund e kemi sjellë edhe si praktik, si model në Shqipëri. Është hera e parë, besoj. Mund të ketë programe të ngjashme, por jo të përafërta, megjithatë është specifike pasi është një program i cili është individual për praktikantët, le të themi. Po i referohem praktikant, pasi është termi më i lehtë, megjithatë ne targetojmë profesionistë, të cilët janë të konsoliduar në fushat e tyre ku ata punojnë. Ka një kusht në vite se sa duhet të jetë eksperjenca e tyre në sektorin përkatës? Ne kemi vendosur një kusht minimal, 3 deri në 5 vjet eksperiencë pune, megjithatë nuk penalizojmë askënd që ka më tepër se kaq, por po dikoj që ka më pak se kaq? Po. E penalizoni. Sepse duam profesionistë të cilët njohin fushat ku ata punojnë, adresojnë një problematik specifike që do donin të mësonin më shumë, modelet të tjera, praktik tjetër pune në një vend i cili është shumë i zhvilluar se jone, dhe të kthehen me vizionin në Shqipëri për të bërë ndryshimin e tyre në këtë fushë. Dhe për të shërbyer. Dhe unë këtu kam Brinilda, me cila e ka shumë të freskët eksperiencën e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në cilin institucion e more ti këtë e kam shumë të freskët, dhe sa herë që flas për eksperiencën time, në fakt më kap një miksim emocionesh, pozitive dhe jo pozitive, sepse nuk më pëlqen që them emocione negative. Unë në fakt kam qenë një nga nismëtarët e para të programit, u largova nga Shqipëria në shtator të vitit kaluar dhe u vendosa në një nga qendrat më të mira kërkimore në botë, e cila njihet si qendra për studime strategjike dhe ndërkombëtare. Në Washington. Në Washington DC. Realisht vendosja në këtë qendër kërkimore ka qenë një sfidë më vete që janë pjesë teknike që Majlinda edhe mund t'i shpjegoj. Megjithatë, unë isha me qëllime shumë të qarta dhe arrita të realizoj këtë edhe fal këtij programi. Vendosja ime në këtë organizat ka zgjatur 6 muaj, por në fakt 6 muaj nuk kanë qenë njësoj. Dhe gjithmonë më pëlqen që ta ndaj këtë eksperiencë në 2 periudha kohore dhe përshkruaj atë 2 mujorin e parë që ka qenë sfidues në shumë drejtime. Përshtatja me kulturën amerikane, me një diversitet kulturor në Amerikë, gjetja e ushqimit që duam apo s'duam, ne gjithmonë shkojmë dhe kërkojmë atë ushqimin që ngjan si vendi jonë, dhe sidomos një pjesë shumë e rëndësishme ka qenë gjetja një kafeje që realisht do me thënë të shijon, arrita ta gjej këtë, mu desh një kohë 2 mujore. Kështu që 2 muaj, në fakt, mua mu desh të njihem me vizionin e organizatës, me misionin e organizatës, me projektet e tyre, ndërkohë që unë isha vendosur në projektin për prosperitet dhe zhvillim. Ai ishte realisht, do me thënë, pikë synimi im. 2 mujorin e parë, në fakt nuk kam bërë pjesën profesionale kërkimore që unë kam dashur dhe nuk është tamam çështje dëshire, është një kohë përgatitore për personin i cili e ndërmerr këtë iniciativë, për të njohur me mënyrën se si ata punojnë, me stilin e tyre të kërkimit shkencor, dhe unë e them gjithmonë që 2 mujorin e parë, në fakt isha ajo vajza nga Shqipëria, një vend ish komunist, që kishte atë dëshirën për të avancuar nga pikpamja profesionale, por gjithsesi mu desh ajo koha që të përshtatesha në shumë drejtime. Pastaj 4 mujori i dytë, ka qenë shumë i bukur, sepse aty filluan të prodhonte kjo eksperjenca gjithë rezultatet pozitive. Unë kam patur qëllime shumë të qarta në fillim. Kam dashur që të punoj në pjesën kërkimore si researcher në organizat dhe të kem botime si autore e parë ose bashkautor bashkë me nivelin senior të organizatës. Ishe aq e zënë me këtë sa që nuk pate kohë të bëje gjëra të tjera në Washington. Në fakt, kjo është shumë interesante.
sepse unë në nëntor me erdhi një shoqe për vizitë në Washington DC, pra kishte kaluar 3 muaj, dhe ajo priste që unë ta shëtisja në Washington DC, të shikoni muze, që në fakt janë falas, të shikoni vendet e tjera, dhe unë isha pak kur i thoja që nuk kam arritur të shikoj akoma këtë vende. Dhe ajo ishte një nga elementet që mua më bëri të kuptoj që okej, pas ke punuar 3 muaj dhe nuk e patur fare mundësi të shikosh, të shëtisësh, të pak në shikosh shtëpinë e barë, që ishte shumë afër punës. Me ardhjen e saj në fakt nuk është se bëm ndonjë shëtitje të madhe, se edhe ajo nuk ishte ndryshe nga mua, por më shumë filluam dhe brainstorm për një nga fushat kërkimore që unë kisha në studime sipër. Pra ishte një eksperiencë që ja vleti, le të themi. Dhe ti do t'ja këshilloje të gjithve, atyre që përmbushin kriteret që fondi kërkon. Unë në fakt them që kjo nuk është tamam përmbushje kriteresh, sepse mund të ketë shumë persona që mund t'i përmbushin kriteret, por brenda duhet ketë brenda një dëshirë, një vullnet të personit, disa qëllimet e qarta, pra për çfarë shkoni ju atje, mund të ketë persona që duan përpos pjesës profesionale të shëtisin, të krijojnë njohje të reja, pra varet nga individi. Ti ishe e fokusuar. Megjithatë, unë qëllimin e kisha shumë të qartë. Dhe unë i kanalizova të gjithe mia drejt arritjes së këtij qëllimi. Dhe besoj se ja dola, sepse në fund unë isha autore e parë, jo autore e vetme në fakt për një artikull shumë interesant për ekonominë informale në Shqipëri, që është në një nga temat më të përfolura sot, bashkëautore bashkë me nivelin shumë të lartë të organizatës në një artikull që bëj fjalë për një agjenci amerikane dhe një raport shumë i rëndësishëm në fakt që lidhej me komunizmin. Megjithatë, kjo është, unë mund t'i ftoj të gjithë ata që interesojnë në fakt të shikojnë dhe të ulumtojnë më tepër në botimet apo edhe në fushat e tjera studimore që mund të kenë interes për të bashkuar programet. Unë të doja të pyesja Majlindën përsa i përket të kujtojmë pak kriteret bazë kush do të aplikojë dhe përsa i përket shpenzimeve, sepse fondi mbulon 90% të shpenzimeve dhe 10% mbulohen nga personi që do të aplikojë. Por të kujtojmë pak kushtet. Si aplikohet, kujt i drejtohemi dhe kush janë ata që kualifikohen dhe ata që s'kualifikohen. Atëherë programi fokusohet në fushat në cilat ADF-ja ka fushat prioritare, që janë arsim, sipërmarrje, ekoturizëm edhe kulturë. Këto janë si, le të themi, si fushat ombrell, ndërkohë që kemi shtuar dhe fushat të cilat prekin, le të themi, ndërthuren në zhvillimin e këtyre fushave që përmendëm pak më sipër, si teknologji dhe inovacion, apo edhe menaxhim projektesh, të cilat janë aftësi të cilat do të ndihmojnë secilin profesionist në punën e tyre. Përveç kësaj, ne kemi vendosur disa kritere që në fakt mund të duken si kritere minimale. Personat të cilët kanë vullnet, ashtu siç përmendi dhe Brinilda pak më përpara, vullnet, dëshirë, kanë edhe një vizion për cilën janë gjendë në ato institucione pritse, sepse vetëm kjo do t'i bëjë ose t'i japi motivimin për të shkuar përpara dhe për të përfituar sa më shumë brenda institucionit pritës. Sepse nuk mund të shkosh aty dhe të dalësh shëtitje në për muze, si që më thoshte. Ne mbajmë marrëdhënie shumë të ngushta me praktikantët, ose le të themi profesionistët që janë atje, meqense dhe praktikant duket sikur janë sapo kanë dalë nga studentë në shkolla, me profesionistët që janë atje. Unë do doja të përmendja faktin që programin nuk e kemi dizenjuar vetëm, e kemi dizenjuar me një organizatë e cila është akredituar ose mandatuar nga Departamenti i Shtetit Amerikan për të bërë shkëmbime të tilla profesionale dhe është Council on International Educational Exchange për lehtësim, base mund të referohemi organizata partnere, sepse do ta përmendim në bisedën edhe më pas, ose CIE për shkurt. Ata na kanë paraqitur modelin, në cilin implementojnë edhe në vendet e tjera, por bëjnë edhe lidhjen mes individëve profesionistëve që ne përzgjedhim këtu dhe institucioneve pritse. Pra janë ata që vendosin se ku do të shkojnë aplikantët? Është një proces i përbashkët, nuk është se vendoset vetëm nga ana e tyre. Siç e përmenda më përpara, është një program individualizuar për profesionistët, që do të thotë nuk gjejmë profesionistët për t'i alokuar në një institucion pritës, por përshtatim institucionin pritës për individët. Për profesionistët. Në mënyrë që të përmbushim vizionin që ata kanë, ose nevojat për rritje profesionale që ata kanë, por edhe çfarë idesh specifike kanë për të sjellë përmirësim në fushat e tyre. Jam kurioze të di sa është numri i aplikantëve, do të thënë ka pasur fluks apo janë pak më indiferent? Në fakt, ne kemi implementuar një vit pilot, vitin e kaluar, ku kemi përzgjedhur 4 profesionistë për t'i sponsorizuar.
Si viti I parë pilot, numri aplikantëve ka qenë më I vogël, se normalisht... Jo të gjithë e dinin që Jo të gjithë e dinin, ndërkohë që interesi këtë vit është rritur Temase, përveç të kërkesave për takime, telefonatave që ne marrim, aplikimeve që tashmë kanë filluar, duke qenë se aplikimi mbyllet me 31 maj dhe I presim që shumicat e aplikimeve të vinë në fund, por interesi është rritur. Cilat janë shtetet ku janë vendosur kryesisht? Për unë Brinilda ishte në Washington? Duke qenë se programi është individualizuar, edhe shteti nuk mund të përmendet dot në fillim të aplikimit, duke qenë se të gjitha shtetet që janë pjesë e Shteteve Bashkuara të Amerikës janë pjesë e programit, megjithatë varet nga vendi ku është lokalizuar institucioni pritës. Që do të thotë për Brinildën, institucioni që I përmbushte më mirë nevojat e saj profesionale ishte në Washington DC, ne kemi pasur dhe 3 profesionistë të tjerë, një në Boston, një në Washington DC sërish, edhe një në San Francisco. Brinilda ti ishe vetëm apo ishte edhe dikush tjetër në Washington? Në të njëjtën kohë? Unë isha vetëm, sepse unë shkova vetëm për të jetuar me kulturën amerikane, përpos fakti që kishim edhe një kolege tjetër nga Shqipëria, por ajo është një fushë tjetër në fushën e arkitekturës. Ndërkohë që gjithë misioni im, vendosja, periudha kohore ishte absolutisht e personalizuar posaçërisht për mua. Do t'ja u këshilloje eksperiencën tënde profesionistëve të tjerë? Në fakt, unë mund të flas për pjesën time, për gjithë ata që interesohen, që kanë një background të përafërt me mua, pra jo domosdoshmërisht pedagog, por që kanë pjesën të rëndësishme dhe pjesën kërkimore. Kështu që pa diskutim, të gjitha ata që kanë vullnetin për të provuar një sfidë profesionale, sepse realisht kjo është një sfidë profesionale, përpos sfidës personale, pa diskutim që do t'ju sugjeroja. Megjithatë, dua që ta marrin seriozisht. Kjo është një eksperiencë që vlen për gjithë jetën. Dhe sigurisht të gjitha ato përfitimet nuk I jep në afat shkurtër, I jep në afat gjatë, por pa diskutim do t'ju sugjeroja gjithë ata që realisht duan përballen me sfida, duan përvojnë diçka ndryshe, duan që të mos kthehen me një eksperiencë shumë të vlefshme. Absolutisht, duan që mos mësojnë që të jetojnë vetëm në atë qetësinë ose në atë zonën e komfortit që gjejnë këtu në Shqipëri, por realisht duan që të dalin përtej këtyre kufive. Të unë do të shtoja pak këtu, të mos e profilizoni vetëm në pjesën e researchit, por të gjitha ata që mendojnë që I plotësojnë kriteret që ne kemi vendosur, apo fushat cilat kemi aplikuar, të ndjehen të lirë edhe të pyesin, edhe të marrin më shumë informacion, edhe pse jo dhe të aplikojnë. Thirrja është e hapur për profesionistë si nga sektori privat edhe nga sektori... Sa do të pyesja, në fakt, I drejtojnë vetëm të dy sektorëve, dhe publikut dhe privati. Është e hapur për profesionistë nga të dyja sektorët. Me sektorin publik, në fakt ne kemi nënshkruar në fillim të këtij viti një marrëveshje mirëkuptimi me zyrën e zëvendës kryeministrit, për të siguruar rikthimin e tyre në vendet e punës pas mbarimit të... Që të mos e humbasin pas 6 muajve. Të mos e humbasin, dhe të njëjtën kohë të mund të japin edhe kontributin e tyre për cilën edhe u sponsorizuan për të shkuar në Amerikë. Për aq kohë ata vinë më të specializuar se çka nikur, besoj se ja vlen që ta kenë vendin e punës sërish. Goca, unë I falenderoj që ishit në studion e Pasdite në Top Channel dhe ofruat këtë informacion kaq të vlefshëm për gjithë profesionistët që na ndjekin. Faleminderit juve. Pse jo, ta fitojnë sa më shumë ata që e meritojnë. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit për ditën e sotme, do të ndahemi këtu bashkë, do të rikthehemi sërish nesër. Faleminderit që na ndoqët. Miru takofshim.